Alisa qari trek, jo Alisa qari trek, shpanë se hëtë në fuqishë. Kush? Esh një fanpage. Si kanë? Alisa qari trek. Disi si, përshëndesëm fan pëgjët e mi, duashëm. Ja, Ata pika. më këna që i fare me ato e ditë si bëjnë. Po pra. A ditë të flasësh në dialekt kosovar? Po, ditë të flasë pak. Po s'di të mësojse, i duhet. Hebre lo qke. Po, fikse, në tima dhe të folion të atë njëherë. Po mirë, tha, a ditë të flasësh, nuk tha, a ditë të bësh me theks, se a du gjyra kretë kundër da. Aha, a ka mundësi bolle për mëndë të? Ka po përmëndje, bashkime? A të shokun tatë. Se mos nga përmëndje. Po qa, unë nene, kur duha të arrojnë të sekonda, dhe dhe emri aty. Që nga futur Andrea Lajt? Kush është ky? Hajde apo pijet. Në Olvisa, po, vëllën ti, pësa përnë qitë live-et bashkë. E di sa i kisha i shparun? 6.000 ta. Jo, 9700. Ua. Për zotin kur hyra në fillim. Shumë mire kërë. A, bachi, bachi, shna. Na i këtë. Oh. Pse ti ku sot, pse me ty ka qenë dje? Po, dalin në njën shumë. Po ti pse se ndezë ato drita të të shofi njerëzit? Në dhjek lampë, bën Të një shumë për ndjekur, nërsi. apo? Po pesi lek bën një lampë më burë, pse bën shumë? Do të nëske, s'ka e cë asre kam atë zë. Kur e ke ti linje ta bëj një lampë në durat? Ja, e kam shumë lartë. Po. Mirë do ta bëj me fest, për festën e 28-29 nëntorit. Rosh, rosh, kesh kërë. Do të bëj dy. Alvisa, pëse nuk shumë Big Brother, bësh me Albin. Alvisa, këtë dhe Big Brother, Me të që qëra të lafit mirë. një pytje tjetër, ku doni të më shikoni, për puthën apo në Big Brother? Se vdes Alvisa për Big Brother. E ke bërë tatu bashkimin zemë. E kam bërë, brenda zemrës, është e pa dukshme nga jashtë. Imagino bashkimin që është duke na parë. Si as, besaj. Hapni në një temë interesante të të. Kushe disa mesaje i kanë qurë. A të shkojnë e njerëzit të futu live Alvisa? Sa herë më gëtë live i jopë. Se i tha shumë, dhoni që i kanë vitë futë e që në live. Po pra, e pash, mos e kthe më në përputhje, po pse mos kthe më në përputhje, ha? Në përputhje duan të shikojnë. Përputhem, bëbë. Në Big Brother VIP. Ema, ha, që thot njëri kusht një për Big Brother, thot, VIP-in. Po unë s'thash VIP, unë thash Big Brother, thash. Ka dhe Big Po Brother ti të tjesh dhe VIP, tani varet ku na po fusin. në Big Brother VIP do futesh. Pasaj unë VIP jam, se kam bërë një asaj gjyra para për puthen. Shi sa ta ke bëjmë bashkimin. Po. Bashkimi së në avarë farë, nuk e ti nga është. Qa? Së në avarë bashkimi farë. E, kur është me njerëz a i s'ta vartë. Ba qi! Qa po thënë më shumë, përputhen? Përputhe pra më thëmë shumë. Përputhen, po pra përputhen. Tani unë qa të bëjtë, vete apo jo? Ua më të shmëndën, u albi fut bashkimi live. Dushme me mesasht të?